Adimin e krimi në kurve. Ndërkosh, Andriti ka bërë një pyqe për ledzuese. Ne zakonisht, para se me fillu emisionin, gjithmon vendosim pyqësor të ndryshem që me pa audienca më interaktive dhe lusë regjin të vendosim polin me ngjyrë të gjelbërt. Kemi bërë pyqe në sa pini uj gjatë ditës. Doktori po pene. Ata, opsionin ti kemi pas një gotë pas qëto shujte, ku janë përgjigjur me 19%, 1 liter ujë është me 19%, 2 litra 38% dhe shumë më pak, më shumë kafe e qaj me 25%. Po, doktor Arbi. Deshta të shumë bukur doktorit spjegoj, do me thëmë preventive, por duhet të ceku se krimi i gurve nuk është vetëm për një faktor, do me thëmë kjo është sëmundje multifaktoriale. Duhet ekzistoj të shregullimi i disa faktorve që të vijet dhe tek paraqitja e gurve. Unë shpesher pacientëve të mi i them, për shembol, prap, duhet të ndërlidhe me doktorin, thasë që sasia të epër të kalciumit është një hormon që prodohet parat hormoni, edhe a e luan rol në metabolizmin e kalciumit në organizëm. Do me thënë, në qovë se prodohet ma tepër, si që nevojitit, atëherë bëhet zbërthimi prej depove, apo jo atë kocka dhe ekshtumerat, dalja e kalciumit në gjak, e cila pastaj ekstrahohet përmes urinës, edhe atëherë ekziston forma të quhen hiperparatiroidizmi, qoftë primar, sekundar, ekshtumerat. Mirë po që të kryohen gurët, do me thënë gurët, ta quajmë në thojzat të rëndom nuk janë, por të quajmë ashtu, pasi që janë më të shpesht, janë kalcium oksalatet dhe kalcium fosfatet që janë derin 80%, do me thënë, si do mos në botën e zhvilluara dhe moderne, por edhe tek ne janë rritur, sepse gjatë më ka interesuar një hullumtim, doktor, mënyra e transformimit gurve, prej para 3-40 viteve, kur kanë marë me punime shkencore, për shumë profesor Gjemili, si urolog, e pastaj doktori Sahadzhiu, e doktor Tumf Përvorfi, pastaj kemi interesant një ndryshim në përbërin kimike të gurve. E kjo vje si rezultat i ndryshimit të standardit. Për shembol, në qovë se i analizojmë gurët kur i ka bë hullumtimet profesor Gjemili, ka ndalë një numër të matë të gurve infektiv edhe atë përshka këtë keqë shmëris për lokalizuar në traktin e poshtë murinar. Mirë po, me zhvillimin industrial, me zhvillimin, do me thënë, të standardit, atëherë ka filluar të mbizotroj këta gurët e kalcium oksalateve dhe kalcium fosfateve. Prandaj për du më ndërlidhë këtu gurët e kalcium oksalateve dhe fosfateve, oksalate, ka për shembol shumë bukër e ceku në kikiriki, çokolada, ashtu më rallë, mirë po, këta populata nuk më nëtë minallë gjithë. Jo. Falimderi, doktor Arbi. Gjithë ka më më abuzua. Dishka të me angë. Mirë, po nuk do të përshamë të bënë kombinaturika, mështë të bje të mirë të bipesha është një prej faktorve kështu më radhë, mirë, po si së mundi është multifaktoriale. Ta është preventiva që e ceku direkt me këtë pytje. Edhe populata jonë ka fillu shumë më vedisu. Unë e di për pacientve të mi, të cilët bashkë bisedojmë, nuk është shumica, ta është e din që aplikimi ujit të pjes, dhe me thënë ujit jo mineral, por ujit natural, ka një rol shumë të rëndësishë në preventive në krimit gurve. Po mirë, doktor, me që disa persona se më përqeja pjesa e studimit të ushtris që e përmende, edhe më la përshtypje sepse edhe shikus që nga kanë shkru, kanë qenë disa, si do mos zonjat kanë qenë numër më të madhë, të pytja, kur kemi thonë që qëfar dëshironi të pysni doktorët, kanë qenë shumica ankesa që ne dëshirojmë të mpim shumë ujë, por e kemi shumë problem sepse aji ujë nuk në arin trup. Do me thonë, kjo është kogja shqetsuse, a duhet konsumojnë më shumë kryp që të absorbohet, apo pse sa më shumë ujë që pin e kanë gjithësin më shpesh të shkojnë në toalet? Tash, kjo ndërlidhet me mundësit e infekcioneve urinare, traktit urinar. Në qovë se statistikisht, do me thënë, shqyqot raporti infekcioneve urinare femrë në mashkullë është diku 8.000. Apo, për femra? Për femra, në të mirë të femra. Në të mirë, është bëhajtë. Po, shumë e avancuar, për shak të shkurtësi se
uretres, pastaj organeve genitale kështu me radhë, për arsye anatomike, mundësia infeksioneve është më e lartë. Mirë po, asnjësi nuk duhet të konsumohet kripa, pasi që doktori shumë bukur e tha, se në qovë se për shembull kripa e kuzhinës, do me thënë, të prohet marja, ekziston mundësia shumë e madhe edhe precipitimit, ky është edhe ligj fizik. Në qovë se për shembull një gotë mirët edhe tretet kripa, në atë moment, kur tretet për shembull glukoza, sheqeri, do të avrenë që do të precipitoj. A është ligj fizik. Do me thënë, sa ma tepër që urina është ne i quajmë hipersaturacion, të imbushur, të ingopur me, me minerale, elemente të ndryshme kimike, ekziston mundësia precipitimit. A mund të na tregoj ngjyra e urinës për përmbajtje të kalciumit ose elementeve të tjera? Zakonisht ngjyra e mbyllët e urinës, përveç se kur nuk është fjala për smundje të ndryshme, që është gjaku në urinë, po më përflas për kushte fiziologjike, sepse mund të jetë më e mbyllët. Do me thënë, sa me koncentruar që të jenë mineralet në urinë e kështu me radhë, ajo është në gjyra më e mbëllët, do më nga e kuqa, kurse sa me diluar që është, po më ndoj, ma pak e koncentruar materet e panevojshme në urinë, ajo është më ka në gjyra më të barë. E kjo më varet nga konsumimi, ku kushte fiziologjike për flas, nga konsumimi ujit pjesë. Doktor Naim, tek pyetja kur e kemi bërë, qëllimisht e kemi lënë 2 litra maksimumin, por sa është maksimume që mos ta tepërojmë në 24 orë. Shumë sorë, 4 litra. Sasia mesatare që duhet me konsumu në lanqë është 2 dhe 2.5 litra. Litra, oke. Okay. Kjo 2 dhe 2.5 që dikone 1.5 për shkak që varët edhe nga kushtë të ambientit, sa djersitmi, sa kemi aktivitet fizik, e ato për atë arsye është ajo diferenca që nuk është fiks, kështu me pi 2 litra ose 2 litra gjysë, varet edhe prej nevojave të organizmit. Unë deshta mund të lidh me ato që niveli ujit, sasia ujit që do të marrim është gjithashtu e padiskutueshme. Por shpesh herë tash jeta dinamike na bën me punë me angazhime shumë, edhe kufizimi i marrjes së ujit për shkak të nevojave me vizitu tualetin më pak. Ajo ka qenë në ankesat më. Atëherë, me qenë se në takon ma shumë kalemia internistike, ka medikamente, thash, nga në naturale, përmbajtja limonit me ujë, ka citrate që pengon krijimin e këtyre kriprave, dërsa nga në medikamentoze, normalisht pas detektimit të çfarë lloj të gurit është, ka medikamente që janë citrate që parandalojnë krijimin e precipitimin, krijimin e këtyre gurëve në organizëm, edhe nëse marrim sasime të vogël të ujit. Ta sharojmë vetëm pak për shikuesit edhe njëherë këtë pjesën, nëse unë çdo mëngjes marr një shishe të madhe me ujë dhe shtrydh limon, a duhet ta pi gjatë gjithë ditës? A njihet kjo te litrat e nevojshëm të ujit? Po, normalisht ajo... A ekstra dhe dy tjera? Jo, jo, jo. Ajo sasi e langut, po mendoj e ujit, duhet merret gjatë gjithë kohës nga pak, jo komplet 500 ml ose 1 litër. Është fjallë për 24 orë. Për 24 orë. E, po kalujme edhe të poli tjetër, me qenë se edhe pa